Tauland Ballas bulon se ka depozituar padinda ish kryeministrit Berisha, pas akuzave të këtij të fundit se emri i kreut të grupit socialist ndodhet në përgjimet e çapjeve në Elbasan. Un kam një standard që duhet ta ndjekin të gjithë. Ka një kaos, bëj kallëzim. Mirë është të bësh atë që bëj un, padi penale. Padia penale është dorëzuar që në komunikimin tim të fundit me ju. Tha ai, Ardian Çapja i akuzuar për vrasjen e Gentianit Nezir Beqirit në vitin 2012, ka dhënë sqarime në gjykatën e posaçme në lidhje me ngjarën e 10 viteve më parë. Në seancë ai lëshoi akuzën në drejtim të një politikani me emrin Tauland, që sipas tij ka qenë përgjin për masakrën e Treshkurtit të 2016-s, ku kanë mbetur të vrarë anëtar të Fisit Çapja.